Allahu te barek ve teala në surën Fatir ajetin 32, kur flet për kategoritë e njerëzve, në mesin e njerëzve është ajo kategoria më e larta, wa minhum sabiqun bil khairat, prej besimtarve ka të atillë që nxitojnë, garojnë drejt veprave të mira, kjo është ajo grada shumë e lartë tek Allahu subhanahu wa taala. Do të thotë këta njerëz nuk janë në limitin e kryerjes së obligimeve farzeve, vajipeve dhe në largimin prej harameve. Këta nuk e kanë, këta këtë fazë dhe këtë shkallë e kanë tej kalu moti. Mirë po, përpjekja dhe gjihadi dhe angazhimi i tyre është në kryerjen e veprave vullnetare. Nga se këta nuk e diskutojnë asnjëherë çështjen e ndalesave dhe urdhëresave, sikur se na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një rezultat tjetër që vije prej nxitimit dhe shpejtimit drejt punëve të mira është se nxitimi dhe shpejtimi në kryerjen e veprave të mira është shumë më i çmueshëm dhe më i lëvdueshëm tek Allahu subhanahu wa taala se sa me e vonu kryerjen e një vepre të mirë. E transmeton Abdullah ibn Mas'udi, hadithin transmeton Buhariu dhe Muslimi, nga pejgamberi alayhis salam, e kanë pyet pejgamberin alayhis salam, "Ayyul 'amali afdal?" Cila është vepra më e vlefshme? Cila është vepra më e vlefshme? Pejgamberi alayhis salam ka thonë, "As-salatu 'ala waqtiha." Të falet namazi në kohën e tij. Do të shiqoni. Edhe ai njeriu i cili e fal namazin pasi ka hyrë koha, po e zojmë gjysë ore masi ka hyrë koha e drekës. Nëse ka kohë mes drekës dhe ikindis, po e zojmë 3 orë, më shumë apo më pak. Dhe një njeri, posa ka hyrë koha namazit, posa hyrë koha falet. Pejgamberi tha, vepra më e vlefshme është falet namazi në kohën e tij. Edhe ai personi i dytë i cili e ka fal namazin pasi ka kalu 1 orë pasi ka hyrë koha. Edhe ky ka është problem, mirë po nuk është i njëjtë me këtë.